ndryshe dhe si gjyqtarja që i dha mandatin Kajmakut, pasi në gusht të vitit 2019, vendosi të zyrtarizonte Agim Kajmakun në krye të bashkisë së Vorës, i cili doli fitues në zgjedhjet e 30 korrikut. Ajo është Fida Osmani, gjyqtare në gjykatën e shkallës së parë Tiranë. Më herët, kolegja e saj Ariana Gumbardi refuzoi të jepte Kajmakut mandatin dhe e dërgoi çështjen në gjykatën administrative. Historia e Kajmakut dihet. Një personazh me disa emra, me të shkuar të dyshimt, i vetmi kryebashkiak shqiptar i shpallur në kërkim nga drejtësia, i arrestuar një vit më pas në korrik të 2020-s, ku ushtir sikur po i dhëmte zemra sa për të lënë qelin, ndërkohë që merrte tendera përmes gruas kur ishte në arrati. Në Shqipëri nuk ka më vend për të çuditur. 60 vjeçaria nga Peshkopia rezulton me dy emra. Emri i saj i parë është Fidaie, të cilin më vonë ka bërë Fida, nuk dihet për arsye estetike apo për rrethana të tjera. Gjyqtarja Fida Osmani ka një karrierë të gjatë në gjyqësor dhe çuditërisht vjen të shërbejë ende në shkallën e parë, ndryshe nga kolegët e saj që kanë gjetur shkallët e gjyqësorit. Në dhjetor të vitit 2019, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, organi bazë i vettingut, ka nisur verifikimin e gjyqtares Fida Osmani për ligjshmërinë e pasurive të saj. Krahas pasurisë së dyshimt, për të cilën do t'japim detajet e plota në vijim, Komisioni i vettingut po shqyrton edhe një sër denoncimesh mbi veprimtarinë e gjyqtares në gjykatën e Tiranës. Edhe denoncimet do të jenë objekt i artikujve në vijim. Fida Osmani është një gjyqtare e pazakont, pasi ajo disa nga gjyqjet nuk i zhvillon në sallën e gjykatës, por duke fluturuar në avion. Këshilli i lartë i drejtësisë është konsideruar nga SBAB-et dhe opinioni publik simpuroja e korrupsionit dhe dallavereve në drejtësi. Megjithatë, KLD-ja në vitin 2011 i kërkoi Ministrisë së Drejtësisë të procedonte Fida Osmanin, pasi kishte mashtruar me gjyqjet. Thoshte se po bënte gjyqje, por në fakt ishte në udhtim. Gjatë kontrollit të sistemit, ajo rezultonte se ishte jashtë vendit, ndërkohë që në të njëjtën kohë, sipas procesverbaleve që ka firmosur vetë, figuronte se kishte zhvilluar procese gjyqësore. Se si mund zhvillohen gjyqje duke fluturuar? Këtë presim që gjyqtarja ta shpjegojë para Komisionit të Vettingut, gjithnjë nëse nuk jep dorëheqjen sapo t'i afrohet dita e llogaridhënies. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.